Një tjetër shoqëri kulturore artistike do vinë në skenën e Sofrës Dardane. Është shoqëria kulturore artistike Muharrem dhe Gjevat Qena nga Romaja Prizren. Është një ansambël që me paraqitjet e tij ka korrur suksese të mëdha. Një ansambël tani më i njohur në Kosovë dhe Shqipëri me suksese të larta në festivalet me evenimente brenda dhe jashtë vendit. Për këtë festival, ky ansambël paraqitet me këtë program. Valle instrumentale me defa dhe lodra, ardhja e kruqve me nuse, që janë këta gurt bardh dhe zi, këndon artisti popullit Rasim Beqaj, kërcime tradicionale të burave dhe grave të hasit, leti mirë presim në skenë. E gjinje, tre plane, që mi të në pisa të
Strofore prum luset prej hasit për her. Oj mi, djerë djani në rusës së më nane më babë të ashtim në këtë vatë. Me kujë tita je këtë vatë, se ka është kejtë trapoja, hasi Shqipria Kosova bëtë po. Ooh.